Do të presim ditë vazhdim. Deputete, a jeni bo gati për 15? Përshëndetje, si jeni? Cilat janë pritshmëritë e juaja për procesin edhe a i keni numrat për formimin e qeverisë? Unë jam shumë e lumtur. Sot është një ditë e jashtëzakonshme dhe për mua dhe për familjen time. Do të presim ditë vazhdim, përgjigje për momentin tjetër nuk kam. Do të mundohem maksimumin me ja për vendin tim, për komunitetin artistik, artin, kulturën përgjithësi. Ju faleminderit. Deputete, a jeni bo gati për 15 prillin edhe a mundni me Jena zgjedhë bo qeverinë gati e re? Edhe ta bëj që të shikoni. A keni formu qeveri? Ka mu bo ma e mira për krejt. Qëta t'jeni të bindën, cep më cep, që ka shmëj me thonë. Sa vota i keni për formimin e qeverisë? A i keni Mas mirë si ka mu bo, ju kallzova. Mos keni merak. Mas mirë të bre cep më cep.